këtë kafe në qetësi. Nuk kam shumë kohë të them të drejtën, që nuk do ta pi dot në qetësi. Po do pi të paktën gjysmën këtu, kështu si në stres. Edhe pastaj do shkoj poshtë që të marr ato gjërat që duhet të marr. Dhe duhet të shkoj në shtëpi, duhet të bëhem gati se kam për të dalë sot. Okej, sapo dola nga Starbucks. E mora me vete këtë pjesën tjetër të ngelur të kafes. Do shkoj tani në kat të parë, edhe këtë radhë nuk do ta humbas atë. Ua, po bëm gjithandej me kafe. Pas ka kinema këtu. Dhe këtë radhë nuk do ta humbas dyqanin, do futem, duhet të mbaroj çik punë shpejt sepse nuk kam kohë mjaftueshëm, se duhet të shkoj në shtëpi që të bëhem gati, dhe pastaj do ndaloj tek shtëpia e një shoqe, se ky vendi që do shkojmë neve duhet që të kesh taka me vete, dhe unë një palë që kisha i harrova në një. Kjo është një histori për një ditë tjetër. Pastaj, prit, ku po shkoj? Okej, so do shkoj te shtëpia e asaj shoqes që të provoj një dy kështu taka, se nuk ja vlen që të blej unë para se të ikje. Se kushëri merr me vete, plus nuk kam mjaftuar shumë vend në valixhe dhe jam munduar po la shumë gjëra që të fus gjëra të tjera, si për shembull skin care, gjëra të tilla. U lodha duke ecur dhe duke folur. Kur të vi në Shqipëri, duhet që të gjej një palestër të mirë. Po me shumë mundësi kur ti shikosh këto videot, unë do e kem gjetur palestrën. Se videot e mia postohen shumë vonë nga kur ndodhin vërtet. Edhe do thoni juve pse, sepse unë merrem me shumë gjëra dhe nuk kam kohë që të postoj në kohë reale. Por në të ardhmen, ku i dihet, në të ardhmen ndoshta unë bëj live streame në teren. Edhe duke bërë live streame, njerëzit do t'i shikojnë në kohë reale gjërat, ajo do ishte shumë e bukur. Po kjo është, okej, jam në kat të parë tani. Kjo është një histori. E gjeta. Okej, kjo është. Prap nuk e di nëse mund të futem me këtë. Kjo është kjo? Nuk e di. Duhet të jetë një gjë pink. Jo, nuk është kjo. Oh man. Okej, nuk është ajo, po unë gjithsesi do futem edhe do e kërkoj se ku mund ta gjej atë dyqanin tjetër. Duhet të jetë një dyqan kështu si pink.